hoq, valla unë jam social këtu. Edhe shqiptarët një numër i madh social që ishim duket. Islami nuk është fe e dembellëkit, Islami është fe e aktivitetit. Po zisrano, gabim është, muslimani nuk mashtron dhe nuk rrejnë, po edhe në qofë se nuk është musliman a i kërshi. Së këtë zonë muslimani më konë pasiv. O ledhina hëmë anë i lagu i mori dunë, prej punëve të kota të kujta, a më dëmbel muslimani më konë, nuk ka shansë. Për dhe mësë jarë si e toni dhe të vetën valla qka, e mashtrova zvistrani. Për të rëve vetëm një rast, e dini ju ma mirë. Një gjallë i ri 45 vjeqarë, me keqardje për thamë, 45 vjeqarë, 20 vjetë pra fërshisë në Zvicër, e ka nisë me kërku penzionin. Gjallë i ri, shnosh, si aslam. E ka nisë më bëjë smutë. Valla i sot është shumë i smutë. Është mshelë mrena, pe përshkri pak ma shkurt, është mshelë në dhomë, ka paracit se thot kam stres, nuk flenjë, s'kam mundësi, s'jam i gatshëm për punë, edhe kanë ardhë prej spitalit, prej neurologjisë, e psi e hatra, edhe këjt e kanë kontrolu, këjt në regu, këj e dëshmon vetën edhe jam ushin menën. Edhe në fund, në audhubila, që kë njëri, që mendet, vallaj botë budalë. Latët e marë, du të bëjnë qmendë, është qmendë për në menë. Pse? Se ju ka bëjnë pikë, sugestia që shka me arritun këtë pikë. Po ti pagaj e rihak, pa drejt e ke bëjnë këtë. Përndaj, këshila jemi është, muslimani du të më konë i vyshëm, jo me ne gjithë ditën i paralizum, parazit. Du të më konë punëtor, me punu dhe mja dhe në hakun, se ti qatë pasuri që e fiton e ki e manet, dhe mësë mi bëjnë pa drejtësi, edhe në qovë se nuk është taj musliman. Përndaj, ti në qovë se nuk je rënek i mirë, përëndaj, të hujtë nuk e pranon islami. Më bëjavë të regoj një gjami në Gjermani, 46 Gjermane kam pranon islami prej sjellive të mira. Edhe na mburëmi që 46 Gjermane kam pranon islami. Mu jenë të mudhin 460.000 muslimanë shqiptarë, që janë të dalë mi fejesë. Një numër, jo krejtë. Përëndaj, na mburëmi me një Gjerman që e pranon islami, me një Amerikan që e pranon islamin, me një shkencëtar, po, une nuk kam qef që rinia jonë me humbi islamin. Printet tonë, familjet tona që jetojnë këtë troje, më konë mashtrus, po do të më konë rënë.